institucionet e vlerësimit. Kreu një proces të mirë fillt kontroli dhe rivlerësimi, një hetim administrativ të thellë dhe të pavarur. Në kuadrë të procesit të rivlerësimit, të gjoj subjektin e rivlerësimit në sanë dhe gjimora. Bazuar në ikën 6, kënemin 55 të ligjit 84/2016, për rivlerësimin kalendar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, e konsideron të përfunduar sanën dhe gjimora, dhe përrelojë procesin e rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit Zotin Qemak Zaini. Dhe, në përfundim të këtij procesi rivlerësimi, trupa gjykuese e përbëra Olsi Komisi Kryesues, Genta Tafa Bungo Relatore, Brunita Fekteshi Antare, vendosi. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit Zotin Qemak Zaini.